Tash është e vërtetë që organizata si vetëvendosja, edhe si Syriza në Greqi, e prodhojnë frymën e madhe përmes një trikut vjetër, e ajo është lufta kundër byrokracisë. Lufta kundër etatizmit byrokratik, kundër byrokracisë shtetënore. Edhe në anën të asaj, e kjo fjali është gjithmonë atraktive për një popullat e cila shpesher është e ngopun me një stabilitet jo efektiv. Pra stabilitet në një inflacion edhe në një varfnim inkremental. Qëfare ka qenë shumë të marim Greqia prej viteve 70-80. Një lloj varfrimi të vazhdueshëm të vogël, kushteti stabil nuk ka kontribuar shumë në reformim ose edhe tash bindjet e tilla ose refleksionet e tilla që problemi më i madh i shtetit është vetë shteti, që problemi më i madh i qeverisjes është vetë qeveria, edhe që lufta kundër shtetit dhe qeverisë në emër të luftës kundër byrokracisë është njëri ndër kushtet për shlirimin edhe për zhvillimin shoqënor, këto janë fraza tepër atraktive. Problemi i këtyre frazave është që këto përmiqu deri në fund, që po thua sadri, duhet me e ndryshu sistemin. Do të thotë duhet të ndryshohet sistemi. Tash sikur Greqia, qashtu dhe Kosova, dhe krejtë Ballkani janë vendet vogla për me ndryshu sistemin. Sistemi mbi cilin na funksionojmë, sidoqë që mundemi me e definu, me zate nuk del prej suazave, pikurnizave të një kapitalizmi, kushtimisht thonë neoliberal. Me qenë se kjo sistem, i cili është shumë më i madh se na, edhe gjeografikisht, edhe ekonomikisht, edhe demografikisht, është efektivisht gati, është sistem global. Tash lufta kundër këtij sistemi, shpesher bëhet në fraza atraktive, edhe ta krijon përshtypje që ndoshta edhe është i mundshëm. Problemi është kur po bësh pjesë e pushtetit, ti po e sheh që ndryshimi i sistemit është objektivisht i pamundshëm. Ndërsa ti fushatën tënde se ke ndërtuar mbi qëndrimet e përmirësimit të sistemit. Ti e ke ndërtuar fushatën mbi premtimin e ndryshimit të sistemit. Do të thotë ndryshimi i sistemit që e ka promovuar Syriza në Greqi ose vetëvendosja në Kosovë është ky. Hajnat në burg. Dubrova 8 kat. Dubrova 8 kat. Ka më ndërprej çdo gjë, privatizimi, konfiskimi pasunisë. Ajo, kjo për frazat cilat... Këto t'inglojnë te për kështu hipnotizuese edhe atraktive nëse jenë ka uqë në shpi, edhe nëse jenë në intervjisë në televizion. Mirë për mi fut hajnat në burg, në sistem kapitalist, është gogja problem, profesor, me qenë se shpesherën kapitalizm, ajo që ne e quajmë hajni, është motor i zhvillimit. Zhvatja e njeriut në sistem kapitalist është e lejume dhe e mbrojtun me ligjë. Në bivlira. Është e mbrojtun me ligjë. Njeriu e ka rrogën 200 euro, ndërsa pronari kompanis i merë 2 milion euro. Edhe ajo në sistemet si tonat është e mbrojtun me ligjë. Nuk ish ka i bënti aty në njerëzve edhe nuk ish ka i bënti aty i sistemi. E tëra që mundesh me e bo... Që po besi kurtit të tjerë të kanë ditë, pra, po thjeshtë kjo është... Unë me ndoj që... ...e fushatës se si kanë bo me 14 shkurt, pra, ose edhe para 14 shkurtit, ma shumë se me 14 shkurt, fakt. E ka promovu idejën e ndryshimit të sistemit. Do të thotë sistemit socioekonomik, sistemit sociopolitik. Ndryshimin e formacionit. Bi cili na funksionojnë. Po të përset nuk fol vetë vendosja, pra prej këtë diskurs... Jo, sot... Këtë diskurs e ka vetëm Zim Hyseni, në fakt, që është PSD. Sot raporti... Miku jonë, nuk fol kërkush më për ndrem të sistemit në revizit vetë vendosja. Ndryshimi botës kam betë të zgjim. Po, që nuk është vetë vendosja, është në PSD. Sot për shamull fol raporti progresit, edhe të regon që vetingu në mënyrën që shëki marë për si, për ti si qeveri e Kosovës, edhe i rëzik shumë, ose i dëmë shumë. Do të thotë që to situata, kur vinë raportet si raporti progresit BES, në një mënyrë nga të regojnë neve, si vendi vogërë dhe shëshni entuziaste për ndryshime e reformime, nga të regojnë deri ku jonë kufit e mundshëm të ndryshimeve cila ti i synën. Krejt këto, votuesit ordiner Kosovar, ja api një përshtypje që une mendoj, është një përshtypje që ata kam pasë dhe gjatë shumë zgjedhjeve, a jo është s'ko ka gjo as puna jute. Edhe nëse